Përshëndetje, mirë që në fokusit. Sot kam informuar për diçka shumë interesante. Ti jam shumë sinqert, as mendja nuk më kish ku që mundet me ndodhë që kësan. Është një informacion shumë dëshpru se si vlez rritan nga Shqipëria u a bëjnë këto Kosovarve. Ta shumë kom ju të regu juve në detaje se si funksionojnë hotelet në Shqipëri. I kemi së tërë diskutu qmimet, ka pas qmime shumë të larta, ka pas ankesa shumë të mëdha se nuk po mundemi me i përballu këto qmime. Pa e dini qka është ma interesantja, që këto qmime egzistojnë vetëm për Kosovarët, pra nuk egzistojnë edhe për vendet e tjera. Është një agjension i udhëtimit në Spanjë, World to Meet. Për me qenë ma korrekte, poshtë ekranit mundeni me i pa gjitha. Hotelet në Shqipëri, pra krejt çmimet të tjera japin për neve kosovarve, e krejt çmimet të tjera japin për spanjollët. Hajde tash duam i cekset për cilat hotele bëhet fjalë. Pinia Hotel është një hotel i cili gjendet në mes të Golemit. Pak më herët po i kontaktoj edhe po i pyes se sa mundet me kushtu një natë për person. Çmimi për mua si kliente kosovare ishte 118 euro. Ndërsa, po të hyni në World to Meet, me shiku qmimin, se sa mundet me kushtu, është 84 euro nata për person. Pra, për neve është 84 euro ma shtrajt. Kalojmë të hotelit, plus du me cikë që të pinja hotel, pronari është Kosovar. Pra, është edhe ma shtrajt për neve, plus du e di që pronari tyre është Kosovar. Kalojmë të hotelit tjetër, kjo ka sinqeresht shokuse. Glajdi Resort është poshtë një hotel në Golem, çmimin për agjensionin spanjoll e ka 79 euro, ndërsa për neve e ka 165 euro. Pra, është çmimi dy fish më shtrejt. Vazhdojmë të hoteli tjetër, Flower Hotel, poshtë edhe ky hotel është në Golem. Për agjensionin World Meet, mban çmimin 81 euro për person, ndërsa për neve kosovarëve mban 100 euro natën për person. Pra, dashur miq, po bëhet fjalë pikërisht për ato hotele të cilat janë ndërtuar prej tyrave të kosovarëve. Pra, ne gjithmonë i kemi qëndru besnik bregdeti shqiptar duke i kalu pushimet verore atje, ndërsa ata si që pëshjet kanë dyfishuar çmimet pikërisht vetëm për neve. E kjo po që është skandaloze dhe është gjëshpruse. Tash, me qenë se ju i dini këto informacione, kuptohet që mbetet në t'juven, se a do një me shku me kalu pushimet e Pinea, Klajdi Resort dhe Flower Hotel, të cilat e rrit e kësaj që mbajnë qmim të dy fesht vetëm për neve kosovarve. Po nëse do një prapër me marë mali, në është ta është mirë me hi prej website-i Spanjol dhe me i aranzhu pushimet atje. Ne shihemi prapë në storët e tjera, duke si informacionet e tjera për mënyrën se si funksionojnë këto hotele dhe për mënyrën se si puna ofrojnë neve qmimet. Shihemi, mirë mbeqem.